Përshëndetje miq të dashur, jemi këtu në valët e Radio 93.2 MHz. Miq, ne vim her pas here me tema dhe emisione interesante. Edhe unë duke ju uruar që të keni kaluar një ditë sa më të mbar, jap startimin e emisionit Bisede me mjekun. Përshëndetje doktor Betriti. Përshëndetje. Faleminderit që bëni pjesë e emisionit ton, vini me këto këshilla kaq interesante dhe ne I marrim her pas here telefonata dhe falënderimet për këshillat, për temat, sepse janë gjëra që ju doktor dhe ne I gjejmë nga jeta e përditshme. Pra gjëra që I ndihmojnë dëgjuesit tanë në jetën e përditshme. Doktor, siç po diskutonin dhe para se të futemi në emision, tema e menduar për sot miq të dashur është pikërisht sezoni I verës. Ne dimë që mirëqenia e jetës, standardi I jetës dhe të jetosh një jetë le të themi të mirë është kujdesesh për shëndetin. Duke qenë në sezonin e verës, doktor, ne kemi shumë probleme, le të themi nisim që nga djegja e lëkurës. Ju e trajtuat në emisionin e kaluar dëmet e vapës, por do doja ta specifikonim pak. Tema që bëm javën e kaluar I kushtoi më shumë rëndësi temperaturave të larta pikërisht. Por edhe kujdesi që duhet të kemi për shembull buzdetit ose për shembull me kujdesi. Kemi një diçka. Në vendin tonë nuk ka temperaturat të këtij në përgjithësi, ne kemi një klimë mesdhetare që nuk e kalon 38-ën. Dhe pra përveç ruajtjes së temperaturës lartë të ambientit, ka rëndësi dhe kujdesi tani edhe ndaj rrezeve të diellit, sepse kuptohet që rrezatimi diellor gjatë verës është dhe si kohë zgjatje nga mëngjesi në mbrëmje, por dhe si intensitet rrezatimi plus dhe temperaturat e larta. Dhe zakonisht njerëzit në verë, në 2 muajt, sidomos kohë I ngushtë, preferojnë dhe vajtje në plazh, pra e ekspozimit të trupit, të lëkurës ndaj rrezeve të diellit. Dhe në shumicën e rasteve njerëzit neglizhojnë të etur nga dëshira për të ndejtë sa më shumë në diell, që ditën e parë ekspozohen në kohë, në kohë zgjatje, por dhe në kohët në cilat nuk lejohet që të dalish në rrezatimin diellor, për arsye të shumë efekteve të mira që ka, por nuk llogariten dhe efekte dëmshme që ka ky rrezatim diellor. 2 organet kryesore që ndikohen nga temperaturat e larta dhe nga rrezatimi është truri dhe lëkura. Në të njëjtën kohë dhe syt, po syt këtë ekspozime kanë gjatë gjithë vitit. Aq më tepër në dimër kur ky intensitet rrezatimi është më I lartë. Tani, për sa I përket dëmtimeve të trurit, ne kemi thënë ajo që është më e rrezikshme për shëndetin është goditja nga dielli. Pasi rezultati I mbajtjes së kokës zbuluar në diell apo në temperaturë të lartë, në tru ndodhin ndryshime të tilla, të cilat tek ata që janë të shëndetshëm të rinj, e keqja më e madhe që mund të zhvillohet është goditja nga dielli. Ndërsa tek ata të cilët janë në moshën sidomos mbi 65 vjeç, që përveç moshës kanë edhe probleme shëndetësore, siç është hipertensioni, diabeti, obeziteti. Pra tek ata kanë filluar ndryshimet vaskulare dhe sistemi I qarkullimit të gjakut nuk I përshtatet dot. E ka humbur atë elasticitetin që ka tek një I ri. Dhe si rezultati I temperaturave të larta mund të bëhet shkak I aksidenteve vaskulare, që është hemoragjia cerebrale, e cila është me pasoja deri në humbjen e jetës. Dhe për këtë kemi fol. Pra, kjo goditje nga dielli dhe dëmtimet në tru mund të ndodhin edhe tek njëri që nuk është në plazh, por që është duke ecë rrugës ose duke punuar në gjithë ditën në diell, sidomos në personat që punojnë në bujqësi apo personat që punojnë në ndërtim. Këta kanë këtë ndërlikim nga qëndrimi në rrezatimin diellor dhe temperaturën e lartë. Këta evitojnë këtë në radhë parë me kontroll të rregullt shëndetësor, duke përdorur mirëmjekimin për hipertensionin apo për diabetin apo për obezitetin, dhe nga ana tjetër duke mbrojtur kokën, mjafton kapelja në kokë e Republikës apo kapelja tjetër, dhe sa herë jepet mundësia të qëndrohet në hije, në të njëjtën kohë të evitojnë punët e mesditës. Çfarë bëjnë pensionistët më shumë? Pazarin që bëjnë, ta bëjnë në orët e freskëta të mëngjesit dhe të mundohen që gjatë mesditës të jenë sa më shumë në hije, në vende ku ka lëvizshmëri të ajrit dhe hije, pra për të shpëtuar goditjes direkte të diellit. Ajo që është problem për shumicën e popullatës është tek ata që punojnë në bujqësi, tek të cilët shfaqen fotodermatozë, pra dëmtime të lëkurës që vinë si rezultat I rrezatimit diellor, dhe tek plazhistët që shkojnë në plazh. Ja, këtu doja të ndaloja doktor, sepse është një problem shumë I madh me ne në natëria që kemi fëmijët e vegjël ti përmbash në orët e vapës nga të shkuarit në det brenda në ujë. Edhe është edhe vështirë t'u hapësh kapelen sepse notojnë edhe humbasin. Pra ka disa gjëra që le të themi t'i japim disa këshilla praktike dëgjuesve që të jenë edhe të mundshme të realizohen. Po, sigurisht. Tani për sa I përket ekspozimit në diell.
ne dim që njerëzit kanë 6 lloje lëkurësh. E rrezatimi diellor ka shumë efekte shëndetësore. Një nga ato është përmirësimi i sistemit imunitar nëpërmjet vitaminës D në rrezet e diellit, melanocitet, e kthejnë provitaminën D, melanina në vitaminë D. Vitamina D pastaj ndikon tek sistemi imunitar dhe forcimi skeletor i kockës. Pra, bile dhe fëmijëve të vegjël që ju rekomandojmë ekspozimin në diellin e mëngjesit të forcohet kocka, sidomos ata që kanë tendenca të dobësisë së kockës, të rakitizmit, që nuk u mbyllet mirë fontanela në kokë që quhet, dhe rrezatim të pjesë shumë diellor. Po kështu dhe për njerëzit që shkojnë në plazhe. Por ama duhet ditur disa veçori, të cilat janë për shembull. Ne dimë që rrezatimi diellor, elementin bazë ka rrezet ultraviolet dhe rrezet infra të kuqe. Nga mëngjesi, për shembull 7 me 11, predominojnë ultravioletët, të cilët kanë efekt pozitiv në lëkurë, në shumë sëmundje. Për shembull, tek vajzat që kanë akne, bën shumë mirë ky rrezatim diellor i mëngjesit dhe i mbrëmjes masorës 5. Po kështu vetë ajo që tham, ndikimi në lëkurë, ngjyra që merret ngjyra bronz, ajo shërben dhe për bukuri, por në njëjtën kohë e forson edhe lëkurën dhe nga ana tjetër ka bërë dhe sintezën e vitaminës D. Por kur shfryzohen këto si element të dobishëm, atëherë kur kjo kohë ekspozimi ndodh midis kohës 7-8 në orën 11. Nga ora 11 pasaj deri në 17 kur rritet temperatura dhe nuk në përqindjen e rrezatimit e marrin më shumë zën vend infrat të kuqet, atëherë në këtë rast duhet të evitohet qëndrimi në diell. Pse? Sepse ndodhin dy fenomene, ndodh djegja e lëkurës, një, dhe e dyta janë vënë re raste të shfaqjes së kancereve të lëkurës, si rezultat i rrezatimit në këto kohë. Për shembull, njerëzit që kanë ishane, ato në disa raste aktivizohet një melanom që nda bëhet një melanom malinje, që është një nga kanceret më të rrezikshme të lëkurës. Ose tjetër tek punojësit që punojnë në bujqësi, po dhe në plazhe, po të vëshëre ndodh një keilit i themi neve, inflamacion i buzëve, i natyrës alergjike dhe direkte të rrezatimit. Edhe këta persona të cilët ekspozohen në mënyrë të pa kujdesshme për shumë kohë me radhë, mund të çojnë deri në kancer të buzës. Dhe un kam parë tash në këtë behar disa semur kohët e fundit, një njeri që gjeta rastësisht, buza e poshtë me ti ishte një gjendje prekanceroze. E këshillova si të mbroj, si të ruaj, por prap duke që ishte njeri neglizhent. Atëre, sidomos personat të cilët kanë predispozicion, që kanë lëkurë të dobët, lëkurë delikate, ato të tipit të parë dhe të dytë. Këta persona, para se të ekspozohen, duhet të përdorin kremrat mbrojtëse, të cilët kanë faktor të mbrojtjes nga rrezet, që quhet SPF. Ky shkon nga 10, 20, 30, 40, 80 deri në 100, 50, 80 deri në 100. Sa më bjond, aq më i lartë duhet përdorur kremi që të mbron nga rrezatimi. Ndërsa për njerëzit normal është e domosdoshme të mbrohen me kremrat 10-20 të faktorit mbrojtës. Dhe kjo bëhet para daljes. Si kohë qëndrimi që ruan një krem, përdorimi një kremi, mund të jetë deri në 4 orë. Megjithatë duhet marr parasysh fakti që me futje në ujë këto kremra lahen, shplahen dhe ulet ajo mundësia e mbrojtjes. Atëherë, mbas daljes nga uji, është mirë që të ripërdoren kremrat në mënyrë që të evitojmë si djegjen, ashtu dhe aktivizimin e faktorëve malign të dëmtimit të lëkurës. Po kështu duhet pas parasysh gjatë ekspozimit në diell, edhe fakti që njeriu djersit dhe duke djersitur dehidrohet i themi neve. Nga koha që nisesh nga vendi ku jeton, për të vajtë në plazh gjithë djers, ke humbet lëngje pra. Po kështu dhe gjatë qëndrimit në diell, humbet lëngje, sidomos gjatë lojrave që përdoren jashtë ujit. Këto çojnë në dehidrim. Dehidrim do të thënë humbja e sasisë së nevojshme të ujit që ndodhet në trupin e njeriu. Ne thamë që uji në trupin e njeriu ndodhet në disa gjendje, i lidhur, i lirë. Dhe dim që 75% e trupit ujë, në rast se ne këtë ujë që eliminojmë nuk e pim, atëre zhvillohet gjendja e dehidrimit, e cila pastaj ndikon edhe në ato tjera që tham, goditjen nga dielli, që njeriu humbet dhe vetdijen nga shkalla e dehidrimit dhe temperaturës së lartë, dhe nga ana tjetër, dehidrimi vetë bëhet shkak për shumë sëmundje të tjera, të cilat rëndon ato ekzistuese
tek ata që janë të sëmur dhe bëhet shkak për çrregullime metabolike në trupin e njeriu, çrregullime të ekuilibrit acidobazik në trupin e njeriu, që shfaqet me etjen, me debolesë, me mungesë oreksi, me dhimbje koke. Atëherë çfarë duhet për këtë? Përdorimi i lëngjeve, uji, lënjet e frutave, ushqimi i lëngshëm gjatë drekës, me sa më shumë ushqim vegetal bimor, suprat, gjitha këto gjëra që të arrijmë të zëvendësojmë ujin e humbur. Në rast se normalisht në një ditë vjeshte apo dimri, ne pim normalisht 8 deri në 9 gota ujë në ditë rekomandohen, në këtë periudhë rritet sasia në varësi të humbjes që bën, të djersitjes që bën. Edhe është kusht i rëndësishëm për të ruajtur shëndetin. Se nga dehidrimi për shembull, ndodh ajo që shumë njerëz vuajnë janë gurët veshka. Dhe nga një qëndrim në plazh, kur nuk merr lëngje aq sa duhet, vërtet je kënaqur në rrezet e diellit, e në not, po nga gjendja e dehidrimit mund të formohen gurët në veshka, që janë dhe ata një 5-6 lloje. Fosfate, oksalate, kalcik i bashkohen me kalciumin dhe formojnë gurët, të cilët pastaj në rast se formojnë dalin mbi 1 centimetër, është shumë vështirë për t'i eliminuar. Do të përdoret bombardimi, ose në rast se pastaj këta gurë krijojnë mundësi për infeksion, apo bllokojnë ureterin që del urina, çojnë hidronefrozi themin neve, rritet veshka, fryet. Dhe po u infektua duhet të iqet veshka. Pra nga dëshira e madhe për të ndetë në diell, po për të mos pirë lëngja aq sa duhet, çon në humbjen e një veshke. Prandaj njerëzit duhet të jenë shumë të kujdesshëm, qoftë në ekspozimin mbas orës 11, qoftë në përdorimin e lëngjeve të përditshme. Doktor, po mbrojtja e kremrave me efekte, me filtra, sa na mbron ose sa e detyrueshme duhet jetë përdorimi i tyre? Filtra. Domethënë janë këto kremrat me mbrojtës antidiellit ndaj diellit. Pra kremrat ndahen janë të detyrueshëm përdorimi apo të pëlqyeshëm? Për atë person i cili do që të jetë i mbrojtur nga rrezatimi diellor, janë të detyrueshme. Çfarë filtra sugjeron? Janë për njerëzit normal që kanë lëkurën mesatare, domethënë 10 deri në 20 faktorë mbrojtjes. Pastaj në varësi të shkallës të delikatesës së lëkurës që kanë deri te 900, 80-100, që shkalla më e lartë, në mënyrë që të mbrohet nga ky efekt i dëmshëm. Pra kremrat janë koha e thashë edhe një herë e qëndrimit e mbajtjes. Zakonisht llogaritet deri në 4 orë, por për njerëzit që futen shpesh në ujë, duhet përsëritur lyrja me këto kremra dhe vajra, sepse ka kremra të cilët të mbrojnë nga rrezatimi, por të japin atë ngjyrën e bronzit që është e dëshirueshme për çdo njeri. Me parashim të albinëve dhe të biondinëve shumë të theksuar. Këta duhet mbrohen më shumë, të marrin këto faktorët më të lartë. Po kështu duhet mbrojtë dhe syt, sepse në retinën e syrit vepron një ferment që quhet rodopsin. Ajo harxhohet, prandaj duhet mbrojtur dhe syzet e diellit. Pra, kapelja në kokë, syzet e diellit dhe përdorimi kremrave mbrojtëse dhe vajrave që ndihmojnë nxirjen është nga këshillimet më të dobishme për të ruajtur shëndetin ndaj personave të cilët e kanë praktik të tyre të shkojnë çdo vit në plazh. Sidomos njerëzit që shkojnë vetëm fundjavë për shembull. Këta që janë fundjavë janë dhe më të pambrojtur, sepse dëshirën e madhe për të ekspozuar e kanë dhe qëndrojnë në diell më shumë se ç'duhet. Dhe pastaj kthehen me djegje. Përveç djegjes që përbën shqetësim të madh, mbasi riepitelizohet lëkura, ngelen me disa pika në trup që u mbasin atë bukurinë nga që ishujt e melanomës, të prodhimit të melaninës, grumbullohen në vende dhe ngelet me pika. Ka shumë, sidomos femrat e kanë problem, ato pikat e zeza që krijohen. Që të mos krijohen ato pikat e zeza në shpinë, po dhe në pjesën e përparme, duhet bërë ekspozim gradual në diell dhe përdorimi i kremrave patjetër. Një gabim që kam vënë në re të përdoruesit, domethënë e vendosin kremin deri në momentin që lëkura fillon të marrë një ngjyrë çokolate pa u djegur dhe në momentin që ka marrë lëkurën ngjyra nuk e përdorin më. Në fakt duhet të vazhdohet përdorimi. Duhet të vazhdohet një dhe dytë, ajo sonë edhe disa të tjerë që duke ndërë në çadër nuk kemi dëme. Jo, dhe në çadër në orën mbas 11:00 dhe në orën 5 efekti dëmtues zhvillohet në lëkurën e këtyre njerëzve. Doktor, shumë faleminderit për këtë përshfaqje. Unë uroj që ato, le të themi, pushuesit që janë dëgjues të radios ton, ti kanë dëgjuar me shumë kujdes, sepse ju i thatë edhe dëmet që në rastin e pirjes së lëngjeve janë fatale, nuk janë dëme të kthyeshme më, po qoftë edhe në rastin e kancereve të lëkurës ose kancerin e buzës që ju përmendet, pra një kujdes
le të themi jo i tepruar, po i domosdoshëm në pushimet verore ose gjatë sezonit verës, sepse ne nuk shkojmë vetëm me pushime, në verë ne shkojmë në punë, ne dalim me fëmijët. Që ti shfrytëzosh sa më mirë efektet pozitive të rrezikimit. Kjo këshillueshëm jo vetëm për ata që shkojnë me pushime, po dhe sidomos për punonjësit e bujqësisë. Që janë në fakt një sasi shumë e lartë njerëzish. Patjetër ata duhet të kenë punojnë tokat e tyre, kopshtet e tyre. Punojnë toka, vjelin, vadisin, ujisin, kapelen mbrojtëse dhe përdorimin në fytyrë të këtyre kremave mbrojtëse, sidomos mbrojtja e buzëve. Po, patjetër. Doktor, shumë faleminderit për këto këshilla. Unë uroj që unë e para ti zbatoj në daljen në diell, se na kujtohet kremi, po mbasi kemi dalë nga shtëpia, kështu që faleminderit shumë për këtë emision të sotëm. Faleminderit që sillni gjithmonë tema që janë të dobishme për ne ditë për ditë, që na bëjnë jetën le të themi më të shëndetshme dhe na bëjnë që të jemi më të qetë dhe më të lumtur në jetën e përditshme. Dëgjues të dashur, i lejnë në të tjera programacionet e Radio Njishit, së bashku do të ridëgjohemi.